Ato Rozanën e kam provoku me vetëm me një kërcim, me një kështu. Ngucjet i kam bërë unë këtu, jo ti. Sa për t'jeni. Po që për ngucje i kam bërë unë. Po s'ke qenë këtu ti në shtëpi, s'ke ardhur akoma. Ja kështu fap. Edhe iku Rozana, luti me të bëj valixhet gati për t'ikë. Ja, ja, ngucje, po ti e bën kështu, unë e bëj kështu. Ja, ta bëj prapë. Ti e bën kështu. Dakord? A e bën kështu ti? Po, është gati të ikë. Po kam qitë Rozanën dy herë, dy herë. A kishit jashtë? Mori valixhet për t'ikë, mori valixhet për t'ikë. A kishit jashtë? E tregoi fytyrën. A kishit jashtë? Po e tregoi more që është e dobët. A kishit jashtë? Doli vetë, doli vetë. O Gerta, a kishit e kënë jashtë? Ore ato ngucet i kam fillu unë, nuk i ke fillu. O Gerta, a kishit e kënë jashtë për të vesh? Atë, Cilën i tonë shtu më e kishit jashtë? Dhe këtë që ta bëra ty, e kam bërë unë për herë të parë, jo ti. Kënë e ke bërë ti? Dakord, këto nguce i kam bërë unë. O Gerta, a di... Kështu që unë... A di me kënë të fol? A di me kënë të fol? Ultra all inclusive këtu. Po, a di me kënë të fol? Jam ultra all inclusive. O Gerta, a di me kënë të fol? Me njeri që ka qitë jashtë ti të fol. Me shakar, me hajgare, me gjitha. O Gerta. Ti po, i ke... I ke më, më, i ke, ti i ke meme. Po meme unë nuk e, nuk du me u bo meme, kupton? A di me kënë të fol? Kështu që, po flas me një njeri që Me njeri që të ka qitë jashtë. Para teje. Me njeri që të ka qitë jashtë po fol. Me kë po flas? Qa, më ke qitë mu jashtë, edhe? Edhe? Edhe, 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 po fol. Pa ta guxim pra, siç kalove ti murin, atë guxim unë e tregova para teje. Po ti kalove murin, që të merrshe zarf zi më, ej. A e mban atëherë si thoja, e kalon murin se vdiqe për i zarf zi. Se gjithmonë ma thoje mua që, jo Gert, du dhe unë i zarf zi si ty. Doje konfirmimin e publikut, atëherë, si? Që të foli Gert? Atëherë, atëherë, ti doje një zarf zi.